Ministria e Punës dhe Politikës Sociale dërgon në pushim falas në banjë rreth 1000 fëmijë në kuadër të projektit qeveritar për pushim dhe rekreacion falas për fëmijë nga kategoritë rrezikuara sociale, familjet sociale me pengesa në zhvillim, me nevoja të veçanta dhe fëmijët pa prindër dhe kujdes prindëror. Të drejtën për shfrytëzim të këtij projekti e kanë të gjitha ato familje që kanë fëmijë nga mosha 6 deri në 26 vjeç, e të cilat i përkasin do njerëz nga kategoritë si përmendura. Të gjitha argjimet për qëndrim në banjë janë të paguara, kurse ata fëmijë me nevoja të veçanta mund të shoqërohen nga ndonjë antar i familjes, për të cilën po ashtu do mbulohen të gjitha argjimet. Maria Aleksova, drejtoreshe e Qendrës për Punë dhe Politikë Sociale në Gostivar, tha se aplikimi është i hapur dhe ka bërë thirrje deri te familjet që ta shfrytëzojnë këtë drejtë që u mundëson qeveria. Министерството за труд и социјална работа спроведува еден проект за лица, односно деца од 6 до 26 годишна возраст, кои што се разврстени во некоја од категориите и го остваруваат правото на посебен додаток преку Центарот за социјална работа во Гостивар. Проектот е замислен да сите заинтересирани на таа возраст, кои што имаат такви деца, да се јават во Центарот за социјална работа, да поднесат барање за одмор и рекреација на неговото дете. Одморот и рекреацијата, односно децата, ќе престојуваат 5 дена во Бања Банско, платена сместување, платен превоз, обезбедење и превозот и све, и дури имаат право и на придружник. Исто така и за придружникот е платено сместувањето и превозот, бидејќи се работи за такви деца, тоа им е необходен тој придружник и затоа дозволуваат и придружник да имаат. Deri tani në Gostivar kanë parashtruar kërkesë vetëm 12 familje për pushim dhe rekreacion falas për fëmijë nga kategoritë rrezikuara sociale. Ndërkohë, në pushim ende nuk dihet se kur do të dërgohen fëmijët, por pasi të përmbushet numri, atëherë pritet që fëmijët të dërgohen në banjë ku do të qëndrojnë 5 ditë. Досега во центарот има пријавено 12 деца, кои што ги има поднесено барањето, министерството е известено, а за понатаму како ќе се одвива проектот и кога ќе се извршува, мислам, одморот и рекреација, кога ќе бидеме дополнително известено и ние со лицата кои што ги поднеле барањата сме во контакт преку телефон и ќе ги известиме за понатамошните постапки кои што треба да ги превземат и ние и тие. Ndryshe, ky është viti i tretë në të cilin realizohet projekti për pushim falas nga ana e Ministrisë dhe Punës Politikës Sociale për fëmijë nga familjet e rrezikuara sociale në periudhën e dimrit por edhe të verës.